Ky krua që ndodhet majën një bjeshke me suharekës e Prizrenit, acaroi raportet ndërmjet dy fshatrave të këtyre komunave. Atë e prishi qëllimisht një banori i Korishës, gjë që irritoi njerëzit në Grejkoc. Kësi të lashe, për atë se kujt i takon ky vend, ku është i ndërtuar burimi i ujit, nuk pati më herët. Spaku ka shumë në kohë, kur është rregullu kë. Me armë hon më rregulloni këtu, jo se që s'ka të bëjnë kur gjë me ta, nuk u bëna i fare investimi këtu në lupë në pi ujë dhente, njerëzit e me pushue, më knaqe, ajri pastër. Ky banor i Grejkocit thotë se hapësira ku ndodhet kroi është pronë shoqërore, ndërsa shton se problemi duhet të zgjidhen nga organet kompetente për kësi konteste. Një gjë e tillë pranon edhe Skënder Dakaj, personi që e prishi burimin e ujit, i cili përmes emailit tregoi se çfarë shtyri ta bëj këtë veprim. Jam po ata që kanë marrë në mënyrë të paleqme me dhjetra rreth 80 burime të ujit nga po kjo pjesh duke i dërguar poshtë në fshatin Grejkoc, duke e tharë komplet atë pjesë, gjithë të cilën së shpejti do ta kishim bërë edhe me këtë krua. Daka i tha që banorët e Grejkocit ndërtuan pale në këtë zonë, edhe pse, si pas ti, toka nuk është e tyre. Jam po këta një pjesë e Grejkocit, të cilët kanë bërë ndërtime të egra në atë pjesë, e gjoja se kanë marrë leje nga komuna e Suharekës, mirë po, unë kam një pytje, si mundet dikush me dhën leje për ndërtime në zonat të mbrojtura me leqë si parqe nacionale e për më tepër që nuk janë në zonën kadastrale të asaj komune? Vendi i njohur si Rrafshi i Livadhave konsiderohet si një nga zonat më të bukura të kësaj pjese.